Ministria e Punëve të Jashtme ka parashtruar propozimin, nismën që në mbledhjen e radhës, do të thotë sot, të shqyrtohet dhe miratohet propozimi vendimi për miratimin e aderimit të Republikës së Kosovës në Konventin për heqjen e kërkesës për legalizim të dokumentave zyrtare të huaja dhe aderim në Konventin për zgjidhjen paqësore të mosmarrëveshjeve ndërkombëtare si në vijim. Konventa për heqjen e kërkesës për legalizim të dokumentave zyrtare të huaja e datës 5/10/1961. Konventa për zgjidhjen paqësore të mosmarrëveshjeve ndërkombëtare datës 18/10/1907. Sipas propozim vendimit të parashtruar për aprovim për nevojat e aderimit në Konventën për heqjen e kërkesës për legalizim të dokumentave zyrtare të huaja të datës 5/10/1961, Ministria e Punëve të Jashtme përkatësisht, Departamenti për Çështje Konsullore dhe Ministria e Punëve të Brendshme përkatësisht Agjencia e Regjistrimit Civil caktuan si organe kompetente, ndërsa Ministria e Jashtme do të vazhdojnë të angazhohet apo autorizohet të ndërmerr gjitha veprimet e nevojshme për aderimin e Republikës së Kosovës në konventat ndërkombëtare të sekur sipas këtij vendimi. Prandaj falenderoj zotë kryeministër për propozimin që të merret vendim. Me lejoni të ju informoj për dokumentin e strategjisë modernizimit të administratës publike. Qeveria e Republikës së Kosovës pas shumë viteve të udhëheqjes së një procesi kompleks e kombinuar mes themelimit hapasapi të strukturave të administratës, zhvillimit të kapaciteteve dhe reformave të saj, tani është përqendruar në zhvillimin e kapaciteteve dhe defragmentimin dhe racionalizimin e proceseve dhe shërbimeve që administrata ofron për qytetarët dhe përfituesit tjerë bazuar në profesionalizëm dhe jo politizëm në shërbimin civil. Duke u bazuar në praktika dhe analiza për mënyrën e qasjes së re në reformat e administratës, është vlerësuar se menaxhimi më efikas i procesit dhe përpjekja për evitimin e barierave në organizimin dhe zbatimin e reformës, si dhe nevoja për përqendrimin në rezultatet të ka kushtuar qasje për ndarjen e fushve primit dhe strukturave menaxhuese të saj në tre shtylla të reformës administratës publike më racionale, si zhvillimi dhe koordinimi i politikave dhe legjislacionit, shërbimi civil, menaxhimi burimeve njerëzore, ofrimi i shërbimeve publike administrative dhe riorganizimi dhe llogaridhënia, por gjithashtu edhe menaxhimi i financave publike. Strategjia për modernizimin e administratës publike përqendrohet në arritjen e rezultateve të synuara në shtyllën e dytë, e cila lidhet me shërbimin civil, menaxhimin e burimeve njerëzore, ofrimin e shërbimeve publike administrative dhe llogaridhënien në administratë publike. Strategjia për modernizimin e administratës publike 2015-2020 përcakton qëllimet dhe politika strategjike që Qeveria e Republikës së Kosovës synon të arrijë brenda periudhës së ardhme afat mesme me qëllim të përmirësimit të funksionimit dhe modernizimit të administratës publike, përmbushjes së obligimeve të saj ligjore dhe përmirësimin e ofrimit të shërbimeve publike administrative. Pas dy cikleve të planifikimit dhe zbatimit, reforma e administratës publike betet prioritet i lartë i qeverisë. Kjo strategji e treta me radhë shënon fillimin e një epokë të re ku rrethanat kërkojnë intensifikimin të dinamikës së reformave në administratë publike, por edhe politika reformuese specifike dhe të realizueshme.